Zonja dhe zotrin, si që pat në pika shkurtra një dokumentar, pra cili përshkroj paka shumë biografin dhe veprimtarin e të ndëruar të ish-kongresis Dioguardi. Nga anketa që është organizuar nga televizioni shqiptarëve të Amerikës për çmimin e titulluar Thank You, kanë nderin të ftoj drejtorin e televiziorit të shqiptarëve të Amerikës, zotëri Ganivila, për të shpjeguar rëndësinë dhe kriteret e ndarjes të këtij çmimi. Pra përpajrësh ftoj drejtorin e televizionit të shqiptarëve të Amerikës, zotëri Ganivila. Mi mbrëma me që keni ardhur gjithë, do të përshëndes veçanërisht zotin Dioguardi dhe ambasadorën e Republikës Shqipërisë për prezencën këtu. Emri i çmimit Thank You është një emër i thjesht, por i vetëvullnetshëm nga shpirti, nga zemra që del për gjithë, është emri, është fjala më e përdorur në të gjitha ambientet familjare, shpirtërore e kudo. Shqiptarët janë larguar nga vendlindja për arsye që tashmë dihen. Kudo që kanë shkuar, nuk e kanë harruar vendlindjen, janë lidhur me to në forma e mënyra të ndryshme, kanë ndihmuar familjen. Por ajo që është e rëndësishme është sepse ka dhe shqiptar që janë emigracion, që kanë pasur dhe kanë një kontribut jashtëzakonisht të rrallë, një kontribut ku kanë sakrifikuar shumë ekonomikisht, intelektualikisht, po ashtu kanë sakrifikuar, kanë marrë parasysh edhe jetën, pasi kemi shumë raste në diasporë që këto kanë ndodhur. Me gjithë vullnetin e mirë që shteti shqiptar ka treguar për diasporën, nuk ka arritur atë që duhet. Të gjithë jeni dëshmimtar, edhe ambasadorja besoj se është dakord me mua, nuk ka një statistikë të saktë se sa bashkëdhetar nga Shqipëria, nga treva shqiptare janë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Por ajo që është me keqe, nuk ka një statistikë të veçantë edhe për vlerat e veçanta që janë diasporë, të cilat janë burime të falura për vendlindjen, por ato nuk shfrytëzohen. Ka raste që janë vlerësuar në emigracion diaspora, por ajo ka ndodhur me një këndvështrim jo fort viziv të drejtë. Kam parë majtas, kam parë djathtas, kam parë të kaluarën, e jo përpara me një vizion për të ardhmen. Ndaj televizori shqiptarëve të Amerikës, duke parë këtë vakum, duke parë këtë boshllek, në vitin 2012 me rastin 100 vjetorit, neve morëm iniciativën për shpalljen e një ankete, e cila është një anketë që u realizua nëpërmjet gjithë mjeteve elektronike të televizorit tonë. Është një pjesëmarrje e zakonisht e madhe, jo vetëm këtu në Amerikë, por në tërë trevat shqiptare kanë votuar dhe fillimisht u përzgjodhen 100 bashkëdhetar që kanë dhënë kontribut këtu në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, përjashto 2 viganët, Nolin dhe Konicën, të cilët nuk kanë hyrë në votim, pasi obelisku i tyre është i përjetshëm. Në raundën e dytë, për të nxjerrë 10 personalitetet më të rëndësishme të diasporës, morën pjesë të 100 personat dhe ajo që ka mua më gëzon është fakti se u ruajt ajo rënditja e 100-ës që ishte. Pra, ato 10 e parë që kishte fituar pikët maksimale në kur ishin 100 pjesëmarrës, u ruajt deri në fund. Jam shumë krenar, pasi dhe mua më bëjnë shumë vite këtu në Michigan. Në këtë dhjeqe kanë fituar edhe bashkëdhetar nga Michigani, të cilët së shpeti televizori shqiptarëve të Amerikës do të realizojë ceremoninë për ndarjen e çmimeve. Por atë që është sot edhe i njeriu kryesor, nuk lidhet çmimi Thank You me ditëlindjen, megjithëse unë ja uroj ditëlindjen zotit Joseph dhe Sherlit, por sot unë kam nderin, kënaqësinë që të shpall në emër të stafit televizorit shqiptar të Amerikës, në emër të anketës,
falenderoj dhe stafin që ka bërë një punë shumë profesionale, po njëkohësisht duke ardhur dhe një formë e re. Pra, nuk është kjo një çmim që i jepet Joseph Dioguardit nga kryeministri apo nga presidenti. Është një çmim që i jepet nga bashkëdhëtarët tanë për kontributin e tij për të cilën mendoj që zoti Anton Laçaj do ta lexoj dhe e ftoj Antonin ta lexoj pasi njëkohësisht do më falni, kam emocione, por jam edhe shumë i kënaqur dhe shumë me fat që çmimin thank you Joseph Dioguardit ju ndoqët materialin, ato janë pjesë shumë të shkurtra. Aktiviteti i tij është vegan, është shumë i madh. Për ju, Antoni. Televizioni i shqiptarëve të Amerikës i jep çmimin e parë thank you zotëri Joseph Dioguardi për punën dhe përpjekjet e jashtëzakonshme 25 vjeçare të tij në llomën e përfaqësuesve dhe administratës amerikane, për parashtrimet, deklaratat e vazhdueshme në Kongres për kauzat e mallë të kombit shqiptar, veçanërisht për pavarësinë e Kosovës, i akuzuar drejt për drejt nga Miloševići si armiku më i madh i Serbisë, për krijimin e drejtimin e Ligës Qytetare Shqiptare Amerikane dhe lobimin e saj 25 vjeçar, për debatet në stacionet prestigjioze televizive, për demonstratat, protestat, analiza studimore për përpjekjet dhe demokratizimin e Shqipërisë, për mbrojtjen e të drejtave të shqiptarëve në luginën e Preshevës, Maqedoni, Maltëzi, Çamri, duke u bërë figurë më e shquar e diasporës shqiptare me nismat për zgjidhjen e çështjes mbarkombëtare shqiptare. 18 tetor 2011. Televizioni shqiptarëve të Amerikës, drejtor Gani Vila. Dhe tani ftoj zotin Joseph Dioguardi, Floririn Albresh të marrë çmimin. I am so pleased to be here, and I have to make my remarks short because my name has been mentioned so many times, it's just hard to believe. I really am proud that you could put this many people in the room. Thank you so much for coming. I really appreciate it, okay? Unyam kana chayam shiptaro America. And I am so pleased to be here. I could say it in Albanian, unyam lumta shum chayam meju sot. Faleminderit, kam një pyetje të veçantë që i dedikohet një pune 4 vjeçare që televizori shqiptar të Amerikës ka bërë në një formë tjetër, pra në një formë shumë demokratike, duke i ftuar gjithë bashkëtarët tanë kudo që kanë votuar në online për çmimin thank you dhe juve keni fituar çmimin e parë në këtë anketë. Cili është mendimi juaj dhe si u ndjet kur ju morët çmimin e parë thank you në anketën e bërë nga televizori shqiptar të Amerikës? It's a great honor to have so many people think I did the right job, because I hear so many people saying I'm not doing enough, and maybe I did something wrong. No, it's wonderful that you did this vote across America. Albanians think that I am now someone who should be remembered for what I have done. And I believe it's important to be remembered and to be recognized, because it gives me the courage to do more for the Albanian people. And I have my own heroes like Fanoli, when he said, Mojnan Moski Frike, Seke Jemten Amerik. I can never forget those words, and I said them in Pristina when I went there in 1990. So I'm happy now to be considered in the same way that other Albanian heroes are being considered, and I thank you for your work in making this referendum a reality, so that over 4 years you have now a representative number of people. Because if you just had a few people vote, it's not important. But if a lot of people vote, then it has to be true.
And I feel very honored that the Albanian people think I did a good job. Faleminderit, zoti Dioguardi. Shqiptarët shuhen për të ndihmuar njerëzit që janë në nevojë, njerëzit që kanë probleme të ndryshme, ju gjenden afër, por nuk shuhen kaq sa si duhet për të suportuar njerëzit e suksesshëm. Cili është komenti juaj? What you're saying is that they are generous with their charitable contributions for people who need their help, but they may not be supporting enough people who want to take a lead in helping them change foreign policy and things that are against the Albanian people. Well, I think you have to give people the benefit of the doubt. Maybe they are too distracted by their problems in their families and they don't see it as important. But then you have to understand there is a lot of egoism in the Albanian world. Everybody wants to think that they are a leader. It's a human thing. And some of them even form societas, not many members, but they have a name on an organization. The only way to counteract that is for people like me to do better, to do more, to wake people up like we did last night at the St. Paul's Church. When you have 500 people or more in the room and you play the video with what I did for 25 years, and they heard those great speeches, and even from Father Belushi, from our Bresh, the nice things, then the other people say, you know, maybe I got to support this league and Joe Dioguardi and Shirley because they're doing the right thing. So the answer is not to worry about why some people don't support, but to do a better job so that the people wake up and support you. That's the idea. Falenderit, zoti Joseph Dioguardi. Unë ju falenderoj juve që keni dhënë një kontribut jashtëzakonisht të madh të shquar për çështjen e mbar kombëtare shqiptare. Së pari falenderoj babain tuaj i cili ju ka trashëguar tek juve genin shqiptar. Kjo është shumë e rëndësishme edhe për ne shqiptarët që jemi sot që kështu të vazhdojmë në breza. Ndaj është një mesazh shumë kuptiplot. E unë i them falenderit që babai juaj të ka dëguar kështu, po njëkohësisht unë ju falenderoj për të gjithë aktivitetin tuaj që keni dhënë për mbar çështjen kombëtare shqiptare. Falenderit edhe në emër të shikuesve, falenderit të gjithë shqiptarëve të cilët kanë dëshirë t'ju thonë thank you, pasi gjithë shqiptarët, ata që kanë marrë pjesë në votime, ja kanë dhënë votën juve për të thënë thank you, Joseph Dioguardi. Unë isha shumë i privilegjuar që u kisha sot në bisedë. Televizorit shqiptar të Amerikës ju shtua një vlerë me prezencën tuaj. Ju uroj jetë gjatë dhe të shikojmë përsëri në bisedat tjera. If I were to think about one important thing to say to the Albanian people, it would be, remember how much suffering has been done. 425 years of Ottoman occupation. What happened with communism, not only in Yugoslavia, but worse in Albania. The actions of the adversaries of the Albanian people, the Greeks and the Serbs. So many things have happened, and yet the Albanian people are strong people. They are still standing after all these years, still speaking the same language, still living on their ancestral lands, same culture, same traditions. They have the largest families in Europe, which means they have confidence. Most of Europe now has maybe one child, two childs, Albanians 5, 6, 7, 8, 9, even here in America. That means that you're looking to the future. So now you have to be, I'd say, trusting people like me and Shirley to finish the job we started, because it's important for the young people who are now getting educated to have the maximum opportunity to fulfill their potential as human beings, to have their own families. And it's going to take a lot to do it, because we don't see help coming from the governments that control the 7 million Albanians in the Balkans. So you have to rely on America, and hopefully me and Shirley, to be the independent spokesmen, advocates for the Albanian people to make things better for you and your families here in America and in the Balkans. So I have a new challenge the next 25 years.
My mother lived till 94. I'm only 75. That means I should have 20 more years. So 20 more years, I'm willing to work for the Albanian people with no titles. You don't have to pay me, but I need your support. 3 meter may shok shum. That is what Skanderbeg said, and that's what I'm telling you now. I want to see a lot of people. I don't want to be a leader and turn around, there's nobody there. You can't be a leader without an army. You can't be a general without an army. But if you support me and Shirley morally, and you support the things we're asking you to do, the congressman that I know can help the Albanian people, we will do even more in the next 25 years than we did in the last 25 years. Faleminderit, Notërëmia, miru pafshim. Të nderuar teleshikues, duke falendëruar dhe jenemin tuaj ish kongresmenin Joseph Dioguardi, ju falenderoj ju për vëmendje dhe mi takofshim në emisionin e radhës. Thank you.